Sot në mbledhjen e Këshillit të Ministrave, miratuam ndryshimin e ligjit për mbështetjen dhe zhvillimin e startupeve. Ndryshimet kryesore në këtë ligj bëhen kryesisht për efekt të përfshirjes së një koncepti që janë nomadët digital, që sipas ligjit njihen si punonjës të lëvizjes digital, ose thënë ndryshe, punonjës që shfrytëzojnë teknologjinë për të mos punuar nga një vend fiks, po lëvizin gjithë botën dhe punojnë për të tretë. Është një iniciativë që është përçafuar nga shumë vende të botës, sipas indeksit ndërkombëtar Work from Everywhere në vitin 2021, Shqipëria rendite e 15-ta në botë për potencialin që ka për të përthithur këtë target group. Në Shqipëri, aktualisht janë rreth 100 nomad të cilët operojnë dhe nëpërmjet rregullimit ligjor, tashmë ato nuk do të konsiderohen rezident tatimor, do të kenë të drejtën që deri në një vit të punojnë nga Shqipëria për të gjithë botën. Ndryshimi tjetër konsiston në krijimin e agjencisë së startupeve, apo e njohur ndryshe si Startup Albania. Kjo vjen si një iniciativë e cila, duke qenë se vjet, ne miratuam një fond i cili ishte 2.5 milion euro dhe u shpërnda dhe kishim rezultate fantastike për ekosistemin, ku mbështetëm 29 startupe dhe 29 lehtësues, 38% të përfituesve të cilit ishin të kthyer nga emigrimi, 34% të cilëve ishin gra dhe vajza. Ne synojmë që këtë vit nëpërmjet agjencisë edhe të rrisim eficiencën e shpërndarjes së këtyre fondeve, por edhe të shkurtojmë kohën e disbursimit të granteve. Mendojmë që të dy këto ndryshime do të përbëjnë një inovacion të radhës për sa i përket gjithë target grupi i cili është me potencial shumë të madh për Republikën e Shqipërisë. Faleminderit.